Katër tregimit të Leonardo Shashas me titullin Gjagjëllarët e Sicilisë na vjen në një libër thriller politik. Ky libër na ka ardhur në Shqip nga Ornella Islami. Ornella, mirëserdhe në vitrinën e librit. Mirëserdhe gjitha, Monika. Çdo ndodhi këtu ka momentunin e vetë historik. Çfarë reflekton ato? Është një libër shumë interesant, janë katër tregime të Leonardo Shashas. Përkatësisht tezja e Amerikës, vdekja e Stalinit, 1848 dhe Antimoni. Në fakt janë për filli që i bashkon të katërta këto tregime, ja është Sicilia kryesisht e viteve 30-40, por është edhe Sicilia 1848-s, është një ngjarje historike e rëndësishme për Sicilinë aso kohë, sepse shënon edhe mbërritjen e Garibaldit në Itali. Shasha, nuk është një shkrimtar i lehtë, është një shkrimtar i thellë. Sa e vështirë ishte të përktheje këto tregime të Shashës? Shasha shuhet për mendimin e tij të thellë.